Sot në mungon një gjelbrosh i cili është ndoa nga jeta. Është Haxhiu Haxhinua Haxhinu Hi Rexhepi, i cili ka ndru jetë para pak ditësh e që ka qenë dëgjues si uni rregullt. I pushof shpirtin pashe, ngushllime familjes dhe gjitha tyre që ka njohur. Qështu e ka jeta. Njerëz vinë shkon. Bota që shtuhet është si një teatr, ndërsa ne jemi vesh aktorë, përkohshëm. Prandaj është mirë njeri me jetu jetën maksimum, me ndihmu të tjerët që janë në nevojë, kurdo që kemi mundësi. Po vazhdojmë tutje. 038 241 523.